të lidhem me kolegen Eksiola Sheu, e cila ndodhet së bashku me Tanja Porja nga Meteorologe. Përshëndetje. Të përshëndes Armela, në fakt mëngjesi këtij 25 shtatori e ka gjetur kryeqytetin, por edhe gjithë vendin me temperatura më të ulta. Një ulje në fakt që është ndjerë tek të gjithë qytetarët për të folur për ndryshimin, për uljet e temperaturave, se si do të vijojë ditët e tjera gjatë gjithë javës, fundjavën, por edhe në muajin tetor. Unë kam këtu pranë meje meteorologen Tanja Porja për të na sqaruar dhe për të na informuar për të gjitha këto ndryshime. Përshëndetje Tanja. Përshëndetje. Mëngjesin e sotëm kemi pasur dhe jemi bërë dëshmitar të temperaturave më të ulta në fakt. Me sa grad janë ulur temperaturat në kryeqytet, por edhe në të gjithë vendin? Sa për të sqaruar, fillimisht temperaturat deri nga data 24, pra deri të dielën e fundit, nuk kanë qenë temperatura tipike të muajit shtator, pra ajo ka qenë anomalia më e madhe. Ndërkohë që ka patur një rënje që mesnatën ose më saktë në orët e vona të së hënës, rënja ka vijuar në mesnatë dhe orët e para të ditës së sotme. Kjo rënje do të vijojë dhe mesditë, duke bërë që temperaturat nga 10 minimalja në rang territori ditën e diel dhe 34-35 në mesditë. Sot praktikisht jemi në vlerat 5 gradë mëngjesi më e ulta në zonat e thella në veri të territorit, dhe nuk pritet më shumë se 25 apo 26 gradë Celsius në ulëtërsiren perëndimore, këtu duke përjashtuar ekstremi jugor, i cili e ndjen rënjen sonte në mbrëmje dhe mëngjesin e nesërmë, ku edhe sot jug perëndimi i territorit, por duke përfshirë edhe ekstremi jugor Gjirokastrën, temperaturat mbeten lehtësisht mbi 27 gradë Celsius në mesditën e sotme. Cilat kanë qenë qytetet që kanë pësuar më tepër ulje të temperaturave mëngjesin e sotëm? Pisa që u prek e para nga kjo rënje drastike e temperaturave ka qenë verilindja, sepse dhe masat ajrore kanë ardhur nga verilindja dhe fillimisht kanë kapur verilindjen e territorit. Nuk janë shoqëruar vetëm me rënje të temperaturave që mbrëm në orën 6-7, pra në ora 6-7 pasdite rënja është ndjerë edhe në zonat qendrore, por fillimisht në verilindje. Rënja e temperaturave është shoqëruar dhe me stuhi të fuqishme të erës, kjo për shkak të një qendre anticiklonare shumë të fuqishme, ka bërë që të kemi një erë të fortë, ku shpejtësitë kanë kaluar maksimumin prej 70 km në orë, kjo kryesisht në veri dhe verilindje, dhe më të theksuar stuhit e erës kanë qenë në luginën e lumit Drin në verilindje të Shqipërisë. Si do të vijojnë temperaturat gjatë ditës së sotme në kryeqytet? Në fakt, sot pritet maksimumi rreth 26 gradë në zonat e ulëtërsirës, përfshirë dhe qytetin e Tiranës, diçka më lartë parashikohet që të jetë ekstremi jug perëndimor dhe jugor i Shqipërisë. Megjithatë, edhe dita e nesërme do të sjellë një rënje me 2-3 gradë në orët e mëngjesit, pra nga 4-5 gradë që jemi sot minimalet në mëngjes, nesër mund të zbresim edhe në 2 gradë Celsius. Temperatura më e ulët në zonat e thella malores, kryesisht në shtrirë lindore të Shqipërisë, dhe mesdita e nesërme sjell vetëm një rënje të lehtë, pra jo një rënje si dita e sotme që nga 34 ne zbresim në 25 apo maksimumi 26 gradë Celsius. Pra edhe dita e nesërme sjell një rënje më e theksuar, kjo në orët e mëngjesit. Rënja e ndjeshme e temperaturave do të ndihet vetëm në orët e para të mëngjesit apo edhe në orët e pasdites? Në fakt, në momentin që edhe sot po ta shohim, në momentin që kemi kthjellim total të qiellit, rënja e temperaturës nuk ndihet, por sapo kemi një mbulim me vranësirë, kemi dhe shtim të erës që her pas here era do të jetë problematik gjatë ditës së sotme deri mesditën e nesërme. Sa herë kemi shtim të erës dhe mbulim me vranësirë, temperaturat ndihen si tipike të muajit nëntor dhe jo të shtatorit, apo aq më pak të jenë të ngjashme me temperaturat që ne përjetuam pjesën më të madhe të muajit shtator, pra deri me datën 24 ne kishim si thua një shtyrje të stinës së verës për tek kufive të saj që është fundi i muajit gusht. Rënja e temperaturave do të shoqërohet me reshje shiu në vijim? Në fakt, kjo është e bukur e kësaj, sepse nëse do të kishte edhe vranësira dhe reshje, do kishim patur fatin që të shikonim dhe reshje dëbore në zonat malore, por ky lloj qarkullimi që është qarkullimi i pastër verilindor, sjell kryesisht kushte stabiliteti atmosferik, që do të thotë mot kryesisht të kthjellët, sigurisht që vranësirat e erëpasishme do ketë në të gjithë territorin, por kryesisht moti është i kthjellët
dhe rënje të temperaturave nuk është e pritën rreshje të paktën deri të premten, ku presim që të premten të kemi në fakt një hyrje të vranësirave në zonat juglindore të Shqipërisë dhe sasi rreshje, po jo sasi të mëdha, pra prezencë rreshje do të thosha. Pasi në fakt nga e entja dhe deri të shtunën, në fqinji ynë juglindor Greqia, por edhe brigjet e Turqisë do kenë një mod problematik, pasi pritet një mini-stuhi tropikale në pellgun e Egjeut, i cili do të sjellë rreshje të konsiderueshme dhe stuhi të fuqishme ere, por Shqipëria shpëton në fakt nga kjo stuhi, sikurse edhe stuhi që kanë prekur Europën qendrore nuk arrin të zbresin poshtë në juglinjit e Europës. Praktikisht zona me motin më të favorshëm në këto momente në rang kontinenti është Europa juglindore, përfshirë dhe Ballkanin dhe territorin shqiptar. Ishim parashikuar këto ndryshime dhe këto ulje të temperaturave? Në fakt kishim sinjale shumë herët, rreth 2 javë përpara për këtë hyrje të masave ajrore të veriut të kontinentit deri poshtë në zonat qendrore. Sigurisht që 5 ditë më parë ne kemi paralajmëruar që do të kishte një rënje drastike të temperaturave. Ajo çfarë është më problematike në fakt është rënja brenda 24 orëve me 6 gradë në ulëtërësirë dhe një rënje akoma më e thellë, kjo në zonat malore. Flasim pak për ditën e nesërme, ditën e enjte dhe të premte, si do të vijojnë në Tiranë, por edhe në gjithë vendin temperaturat. Temperaturat dhe ditën e nesër nuk është se presim ndonjë ndryshim, një rënje në mëngjes e ndjeshme, ndërkohë që mezita vetëm një rënje të lehtë, vijojnë temperaturat pa shumë ndryshime deri të premten dhe në vijim kemi një rritje të lehtë të temperaturave, pra nëse ne këto ditë jemi nën vlerat tipike, pritet që të shkojmë në vlerat tipike të muajit shtator në fakt, madje edhe pjesa e parë e muajit tetor paraqitet me vlera tipike të muajit tetor, ku mëngjeset gjatë orëve të natës dhe mëngjeset duhet të jenë të freskëta dhe në fakt do të jenë të freskëta për pjesën e parë të muajit tetor, por gjatë mesditës nuk përjashtohet mundësia që të kemi temperatura më të larta se sa tipike të vjeshtës, sepse përgjithsisht në fakt vjeshta e vitit 2018 është parashikuar dhe në fakt vijon deri në këtë momente që të qëndrojë ky parashikim të jetë më e ngrohtë se sa një vjeshtë normale dhe mesatarisht 3 gradë mbi normalitetin termik të sinës së vjeshtës. Ndërsa interesante është mungesa e rreshjeve, e cila pritet që të jetë deri në fund, pra të jetë një vjeshtë e thatë. Kjo nuk përjashton mundësinë e episodeve të shkurtra ku të kemi grumbullim dhe zhvillim të menjëhershëm të vranësirave, të cilat gjenerojnë dhe intensitete të larta shirash. Por presim deri në fund të shtatorit, në fakt presim vetëm ditët e fundit të shtatorit ku mund të kemi rreshje në pjesën më të madhe të territorit, nuk priten sasi të konsiderueshme. Duhet theksuar në fakt që kemi kaluar një stin të thatë përjashtuar pranverën që pati rreshje të bollshme, gjatë gjithë verës nuk kemi patur pothuajse fare rreshje, vetëm në zona të caktuara në fakt. Kryesisht korriku edhe muaji gusht. Fundjava në fakt që kemi përpara përkon edhe me ditët e fundit të muajit shtator. Si është parashikuar ajo që të jetë? Në fakt për një saksi më të lartë do duhet të flisim nga dita e premte për fundjavën, por pikërisht në fundjavën e presim atë ndryshimin, rikthimin e normalitetit të stinës, ku temperaturat janë më të larta se këto 2 ditë që ne sot dhe nesër. Ndërkohë presim edhe prezencë më të madhe të vranësirave dhe ndërsa rreshjet priten të shtunën dhe të dielën kryesisht në zonat juglindore dhe lindore. Mund të rrezikojë dhe pjesërisht zona qendrore e Shqipërisë, por deri në këtë momente rreshjet janë të sigurta në sasi të pakta në lindje dhe kryesisht në juglindjen e Shqipërisë. Pra zona e Pogradec, Korçë, Ersek, deri poshtë edhe zona e përmet Gjirokastrës, por jo sasi të konsiderueshme. Në intervista të zhvilluara më parë gjatë muajit gusht me ju për Fox News, ju keni thënë se do të kemi një shtator më të ngrohtë se herët e tjera, fakt ky konstatuar. Ditën e hënshën edhe data 1 tetor, hym në një muaj të ri, muajin e vjeshtës, si paraqitet muaji tetor, si do të jetë? Edhe muaji tetor do të jetë një muaj i cili do të përmbyllet, pra jo vetëm shtatori, jo vetëm që më i ngrohtë, që goxha më i nxehtë në fakt, po muaji tetor parashikoj që të përmbyllet më i ngrohtë se sa normaliteti i muajit tetor. Por e ndar e parë në 2 gjysma ky muaj, pjesa e parë e tetorit do të jetë shumë pranë vlerave normale termike,
ku gjatë natës dhe mëngjesit do të ndihet fresku dhe her pas here do të kemi prezencë të erës dhe kryesisht në mesditë dhe orët e para të pasdites, ndërkohë që pjesa e dytë e tetorit në fakt sjell dhe një rritje të lehtë të temperaturave duke bërë tetorin më të ngrohtë se sa një tetor normal. Jo vetëm tetori, por edhe muaji nëntor parashikoj që të jetë më i ngrohtë se sa një nëntor normal dhe në fakt me një parashikim të përgjithshëm të sinës dimrit, edhe dhjetori parashikoj që të jetë më i ngrohtë, por me një saktësi pak më të ulët për fillimin e vitit tjetër, janar shkurti parashikoj që të jenë më të ngrohtë. Dhe nëse ky parashikim do qëndrojë që janari dhe shkurti të jenë më të ngrohtë, do të ketë një përsëritje si thua të dimrit të këtij viti me dimrin që vjen, pra dimri 2017-2018 me dimrin 2018-2019, ku rreshtet kanë qenë prezente. Rreshtet janë lokalizuar në zona të caktuara kohore, në zona të caktuara gjeografike, sikurse nuk kemi patur një shpërndarje homogjene të rreshjeve sipas ditëve, pra ku duhet të kemi 10 apo 11 ditë në shumicën e territorit shqiptar me rreshje. Rreshtet do të lokalizohen në 2-3 ditë në sasi të konsiderueshme dhe mbasi do të kalojë dhe norma mujore e rreshjeve për këtyre ngjarjeve ekstreme. Megjithatë, e kemi thënë dhe ritheksoj sërish që parashikimi i ngjarjeve ekstreme dhe kryesisht të rreshjeve intensive nuk mund të bëhet sot përpas 10 apo 15 apo për muajin nëntor apo dhjetorin. Ato janë anomali shumë të sofistikuara të atmosferës, të cilat parashikohen, pra kemi një sinjal diku 8 apo 7 ditë më parë se të ndodh dhe një parashikim më të saktë ne mund të japim vetëm 5 apo 4 ditë para se ngjarja të ndodh. Dhe duke u bazuar dhe në atë që ndryshimet klimatike janë vërejtur faktimi i ndryshimeve klimatike vëret pikërisht në shpeshtimin e këtyre ngjarjeve të motit ekstrem, gjatë këtij viti sigurisht që do të kemi 2-3 ngjarje me mot ekstrem dhe kryesisht të rreshjeve intensive, ashtu siç kemi parë dhe në dimrin e kaluar, por dhe në vjeshtën e kaluar, pra fund nëntori, 30 nëntori dhe 1 dhjetori i vitit të kaluar, ku kemi patur edhe përmbytje masive në territorin shqiptar, edhe kjo vjesht dhe dimri janë të riskuara, pra probabiliteti që të kemi një përsëritje të përmbytjeve të vjeçme është shumë i lartë, dhe thamë që vjeshta do jetë më ngrohtë edhe dimri më i ngrohtë, kjo nuk duhet keq kuptuar. Sigurisht që gjatë muajit dhjetor, por kryesisht në janar dhe shkurt, do të kemi her pas here periudha të shkurtra kohore ku temperatura do të jenë ekstremisht të ulta, mbase thyen dhe rekorde historike të vlerave ekstreme, por nuk kemi një normalitet të vlerave termike për gjatë gjithë muajit, ku muaji duhet të jetë i ftohtë dhe me prezencë të rreshjeve. Presim një muaj më të ngrohtë, jo prezencë të shpeshtë të rreshjeve gjatë janarit dhe shkurtit, por sigurisht do të kemi rreshje të fokusuar dhe të lokalizuar në periudha shumë të shkurtra kohore, 2-3 ditore dhe me intensitet të lartë. Nëse parashikimet e afagjata do të qëndrojnë, do të vijojnë pra të jenë pak a shumë të njëjtat me ato çfarë ne shohim deri në këtë momente, parashikoj që sërish rreshjet të spostohen kryesisht gjatë pranverës dhe të ketë një përsëritje të muajve mars, prill, maj, por edhe qershori 2018-s të ripërsëriten sërish në pranverën e 2019-s. Temperaturat të cilat do të na shoqërojnë gjatë stinës së vjeshtës do të jenë tipike të kësaj stine apo kemi të bëjmë me vlera më të larta? Do të flisja më konkretisht sipas muajve. Shtatori ka kaluar me temperatura shumë të larta. Kryesisht në mesditë kemi patur temperatura 34-35, ku maksimumi tipik, pra për pjesën më të madhe të territorit, ku është dhe zona ulëtërësirës perëndimore, e cila është dhe zona më e populluar në Shqipëri, temperaturat maksimale duhet të jenë jo më shumë se 28 apo 29 gradë Celsius. Ne kemi parë që nga 1 shtatori deri me datë 24 temperatura pothuajse çdo ditë mbi 33 gradë Celsius. Kemi patur temperatura 34, shumë ditë me temperatura 35 gradë Celsius, që do thotë 7 gradë mbi maksimumin tipik të muajit shtator. Edhe muajit tetor dhe kryesisht në pjesën e dytë të tij do të kemi anomali termike me 4-5 gradë në ditët e caktuara dhe 5 gradë mbi maksimumet tipike të muajit tetor. Megjithatë, mesatarisht muaji tetor do të jetë nga 1 në 3 gradë Celsius mbi temperaturën mesatare shumëvjeçare të muajit tetor, që do thotë do kemi periudha të shkurtra 3-4 ditore, si kjo periudhë që po kalojmë, ku temperatura do të jenë sa norma ose edhe në normalitetin e muajit tetor apo edhe të nëntorit,
por sigurisht do kemi më shumë ditë ku temperaturat do të jenë me një anomali pozitive, që do të thotë temperaturat do të jenë shumë të larta si sa normaliteti i tyre mujor apo stinor. Tanja, të falenderoj për gjitha informacionet edhe detajet për situatën meteorologjike në vend. Faleminderit dhe juve. Po. Armela, patë mundësi që të zhvillonim një bisedë të gjatë për gjithë situatën meteorologjike në vendin tonë, ndryshimet gjithë javën dhe gjithë muajin tetor, madje edhe për të gjithë stinën e vjeshtës. Një informacion shumë i nevojshëm, ky ndjemi të gjithë tashmë më të informuar se si do të jetë moti në vijim. Falenderoj ty, falenderoj edhe Tanja Porjan. Faleminderit. Mirë.